mes Italisë dhe Shqipërisë dhe që bëri që 37 persona të bien në pranga. Sigurisht kemi folur për një skaf, kemi folur për shifa maramëndse, megjithatë ka të tjera detaje të cilat ne do t'i ndajmë së bashku. Lidhem pak me kolegun Arsen Rusta. Arsen, përshëndes. Ne kemi ndjekur që nga dita e dieshme në fakt të super operacion, kështu që vendosim një rregull, nisim me detaje dhe më pas do të ndalemi edhe tek vettingu që unë e di e kemë me rak. Atëherë bëhet fjalë për një operacion i cili me sa kuptohet edhe pse ditën e djeshme është finalizuar me një konferencë për bashkët nga antimafia e Romës, po ashtu edhe me prokurorin ton SPAK, rezulton se është ende në vijim. Cilët janë zyrtarët shqiptar, të cilët janë pjesë se organizata mafioze apo të rekrutuar prej saj për ta favorizuar në kultivimin e kanabisit e më pas trafikime e pastrime e parave. Si pas hetimeve që SPAK ka ende në vim, rezulton se janë zyrtarët pushtetit lokal në qarkun e Vlorës, po ashtu në qarkun e Dibrës dhe në qarkun e Durrësit, dhe nga ana tjetër janë zyrtarë policie, po ashtu kemi edhe zyrtarë të, nëse mund themi, të zyrave të pronave, disa prej pjesës tjetër janë agjentë të bankave të cilët kanë qarkulluar vlerat konsiderueshme të parave të këtij grupi kriminal pa i deklaruar ato në agjencinë e pastrimit të parave, siç ligji detyron çdo bank të nivelit të dytë të njoftojë më një herë kur kemi derdhje apo transaksione me shuma të mëdha. Janë këto zyrtarë të cilët po hetohen ndërsa pritet që të ketë finalizim të, nëse mund të themi, të pjesës së tretë të këtij operacioni të nisur tashmë në 2015, 2017, 2018, 2019 dhe 2020 janë plot 5 vite ku pjesë të organizatave kriminale janë goditur, ndërsa vetëm ditën e djeshme ishte goditja finale me 37 persona, 27 prej tyre shqiptarë dhe 10 italian, ndërsa nga 27 persona të cilët janë shqiptarë, kemi 23 prej tyre janë me masën e arrestit, pra arrest në burg, 2 prej tyre janë italian të cilët janë me masën e arrestit në burg, ndërsa 12 të tjerë mes tyre disa shqiptarë dhe italian janë me masën e hetimit të atë të arrestit në shtëpi dhe hetimit në gjendje të lirë. Edhe në Itali aktualisht po vazhdon ky operacion pasi dyshohet se dy prej personave të cilët janë po aq të rëndësishëm në këtë grup, po jo kryesorët, bëhet fjalë për Elton Hamzën, i cili ishte koordinatori çdo gomone që nisej drejt Italisë nga brigjet e Jonit drejt të brigjeve të Puljas, po ashtu dhe Roland Mytharin, i cili rezulton se është një person me precedent penal në narkotrafik, i arrestuar më herët, i përmendur edhe nga opozita shumë vite më parë si pjesë e grupeve kriminale që në qarkun e Vlorës kontrollojnë trafikun e drogës. Këta dy shtetas prej më shumë se sa 4 javë se të finalizojë operacionin, rezulton se ndodhen jashtë territorit Shqipërisë, destinacion kanë pasur Italinë, por nga i moment e deri më sot ende nuk janë gjetur dhe janë duke u kërkuar. Po ashtu kemi edhe 7 arreste që janë bërë ditën e djeshme nga policia e Vlorës, me syre dhe sekuestrën e disa seteve me vlerë monetare në 4 milion euro, përfshi një fabrik të përpunimit të pijeve freskuse, një mulli kafeje, një bar kafe, një rjet të shpërndarjes ushqimeve dhe pijeve alkoolike në pronësi të një prej biznesmenëve të këtij grupi kriminal tashmë të goditur nga policia. Por vetë si funksionon dhe e konsideruar nga autoritetet italiane si organizat mafioze, përbëje nga tre grupe të cilat ishin grupi Dibrës, grupi Vlorës dhe grupi Durrësit, që kishin detyrat veçanta, ndërsa përsa i përket grupit Vlorës, ai kishte detyrë të trafikonte lëndë narkotike, ta grumbullonte atë në brigjet e Jonit e më pas pastronte parat duke bërë investime dhe ndarë fitimet për gjithë antarët e grupit. E kuptoj, ndërkohë ke përmendur pak a shumë ato që janë elementët kryesorë, megjithatë nisur edhe nga ajo se çfarë u tha një ditë më parë që do të vijohet më tej tek ata që lejuan të zhvillohesh pikërisht ky aktivitet. Çfarë mund themi për zyrtarët apo për persona të cilët duke përdorur postet e tyre kanë lejuar këtë lloj trafiku gjithë përfshirës me tre grupe si shtatiu me pasuri maramëndase? Nuk bëhet fjalë vetëm për lejimin e trafikut, bëhet fjalë për lejimin e kultivimit të kanabisit, bëhet fjalë për dhënien e disa lejeve apo hapësirave këtyre personave të cilët dhe pse kishin precedent penal të mëhershëm nuk janë kontrolluar asnjëherë përgjatë operacioneve të bërë në qarkun e Vlorës. Nga ana tjetër edhe për lejen e dhënë për ushtrimin e shumë bizneseve ku ishin persona që rezultonin të papunë, por nga ana tjetër nëpërmjet bankave qarkullonin
vlera të konsiderueshme duke investuar ato më pas në biznese dhe duke i pastruar. Janë këto grupi zyrtarve i konsideron SPAK-u, të cilët me veprime dhe mos veprime për shkak të detyrës dhe posteve publike që kanë pasur, i kanë krijuar lehtësira këtij grupi kriminal në kuadrë të organizatës, si që konsideron Italia, por në Shqipëri të ndarë në tre grupe, të kultivojnë, të trafikojnë më pas të investojnë parate nxjerra nga fitimi i aktivitetit paligjshëm atë të trafikut të lëndëve narkotike. Ndërkohë mund të zgjerohet kjo listë kur ne flasim vetëm për 27 persona të cilët janë pra në Shqipëri? Atë pak në përsa i përket kësaj liste, bëhet fjalë që 37 janë deri më tani, dosja ka një numër shumë të madh, janë afro 49 persona, disa prej tyre vazhdojnë ende të jenë në hetim, ndërsa përsa i përket zyrtarve, të paktën si pas pak janë mbi 10 zyrtar të pushtetit lokal, të pushtetit qëndror në Shqipëri, të cilët herë kanë mbyllur një sy dhe herë kanë mbyllur një vesh, ku këto grupe kriminale në kuadër të organizatës që ata kishin në Itali, por me drejtim nga Shqipëria, bonin këtë aktivitet të paligjshëm, duke siguruar shumë të konsiderueshëm parash dhe duke pasur një frekuencë mjaft të lartë të dërgimit çdo 3 ditë të gomoneve drejt brigjeve të Puljas, duke u nisur nga brigjet e Orikumit dhe të Radhimës. E kuptoj, ndërkohë edhe një herë rikthehemi pak tek pasuria, sepse ka pra interes ose çfarë influence kanë të paktën në grupet e tila pra në ekonominë shqiptare? Atëherë bëhet fjalë deri më tani, janë 7 automjete luksoze të cilat kanë vlerat nga 15 deri në 150.000 euro që janë sekuestruar për çdo mjet, pasi ka prej tyre mjete të vitit prodhimit të fundit, janë 15 apartamente, kemi të bëjmë me një bar kafe, një bar restorant, të dy biznese të shpërndarjes së pijeve alkolike dhe rrjetit ushqimor, kemi me një fabrikë të pijeve freskuese, po ashtu kemi edhe një linjë të prodhimit të kafes, tashmë të vona sekuestruar nga SPAK për llogarit të këtij hetimi. Do të justifikohen apo jo? Do të jenë këto prona që do të gëzohen sërish nga personat që i kanë poseduar dhe i kanë krijuar, apo do të sekuestrohen edhe në bazë të ligjit antimafia, apo pse jo dhe operacioni forca ligjit mbetet për tu parë.